Këto ditë, ku të gjithë janë trëmbur, strukur e ndar nga të afërmit prej frikës së transmetimit të koronavirus, drejtori operatorit të sistemit të transmetimit të energjisë, OST, Skerdi Drenova, vazhdon shton dozën e infeksionit të tenderve të sajuar në miliona euro. Sipas dokumentit zyrtar, OST ka njoftuar se në datën 1 prill 2020 do të zhvilloj procedurën e prokurimit me vlerë 100 milion lek të reja pa TVSH ose afro 1 milion euro me objekt zgjerimi i sistemit për lokalizimin e defekteve në linjat e tensionit të lartë. Burime konfidenciale nga Ministria e Infrastrukturës Energjisë dhe nga OST na kanë bërë me dije se ky tender është sajese drejtori Drenova dhe grupit familjar Tota Xoxha, Spiropali Veliaj në OST për të zhvatur këtë çek 1 milion euro. Denoncimi i ardhur në redaksim pamfleti thotë se sistemi i konstatim lokalizimit të defekteve në linjat TL, tensioni lart, është moderne me kapacitet e monitorimi sa 3 herë linjat ekzistuese të transmetimit të energjisë. Madje investimi është bërë pa kohë më parë në vlerë 3 herë më të madhe se kostoja reale e impiantit, sistemit. Atëherë, përse harxohen këto miliarda lekë të tjera? Për të kuptuar se përse po bëhet ky tender, nuk ka nevojë as për hetime as për shkencë, por ndoshta nga që data e caktuar është më 1 prill, mund të jetë shaka e drejtorit OST, ish drejtori Vjollcës së TV Topit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.